Lërim dëshmorën e këmbit. Javdi. Javdi. Të nderuara familje të dëshmorëve, invalidë e veteranë të luftës, përfaqësues të institucioneve qendrore lokale, deputetë të nderuar, përfaqësues të ushtrisë së policisë së shtetit, i nderuari kryetar Aliu, të gjithë ju të pranishëm, mirë se erdhët në shpalosjen e obeliskut kushtuar aksionit të parë të armatosur, të cilin e kryen luftëtarët e ushtrisë shtrinjtare të Kosovës në rajonin e Ferizajt. Si sot, 26 vjet më parë, me 12 shtator 1997, pikrisht në këtë vend, u sulmua post bloku famkeqi policisë serbe i vendosur në këtë udhkryq. Aksionin e kryer me urdhër të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shtrinjtare të Kosovës e udhëheqi tani heroi Recep Islimi bashkë me shokët Idris Hajdari nga fshati Dobroshec, Ferhat Shala nga fshati Vuçaki Llapushës dhe Afrim Nuha nga Lushkobarja e Ferizajt. Nisur nga kjo, ky aksion i cili bëri bujë të madhe në këtë rajon dhe jo vetëm, lidhet me formimin e njësive të para të ushtrisë shtrinjtare të Kosovës dhe krismës së parë të pushkëve të organizuara shtrinjtare në rajonin e Ferizajt. Gjatë kësaj kohe, nisi mobilizimi për furnizimin rreth formimit të njësitave të para në Ezerc, ku do të formohet shtabi për zonën operative të nërëdimës. Kjo obelisk, që do të shpaloset sot, dhe përmendoret si kjo, janë dhe do mbeten dëshmi e kujtesës son historike. Në ndërim të gjithë atyre që ranë për lirinë e Kosovës, jutem të ngritemi në këmbë të nderoj me një minutë. Për fjallën ti, ftoj para jush, kryetarin e Ferizajt, Agim Aliu. Shumë të nderuar udhëheqës të lartë të institucioneve shtetërore të nivelit qendror dhe të nivelit lokal,
Shumë të nderuar general, udhëheqës të lartë të zonës operative të ndërtimit. Shumë të nderuar udhëheqës të lartë të sheshatave të dalura nga lufta, të nivelit qendror dhe lokal. Shumë të nderuar dhe të përrespektuara familje të dëshmorëve, veteran e invalid të ushtrisë lirimtare të Kosovës, veprimtar të çështjes kombëtare, përfaqësues të institucioneve politike, shoqërore, civile, ushtarake dhe fetare, shumë të dashur dhe të respektuar bashkëshëtetar të Ferizajt dhe të Republikës së Kosovës, zonja dhe zotrin. Si sot, 26 vjet më parë, në natën e 12 shtatorit të vitit 1997, në këtë vend, nën syt e majës e freskisë të Luvotenit, në gjau historia. Rëbria shekullore serbe u shkond në trevën e Ferizajt me të parat krisma të pushkës të luftës organizuar shlirimtare për lirin e Kosovës në trevën tonë. Ndodhi aksioni par i ushtrisë shlirimtare të Kosovës në regionin e Ferizajt me urdhër të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shlirimtare të Kosovës me cak post blokun namzi të policisë serbe në udhkryqin Ferizaj Shkup këtu në fshatin Grilic. Ishin luftëtarët si patrembur të liris, ata që kryen këtë aksion. Ata ishin 4. Plot guxim, zemër çelik për komp, liri e adhe, me vdekjen që ishinin përbushëm luftëtarët e liris. Ferat Shala, Idriz Hajdari e aprimnua, u dhequr nga heroi Kosovës, Recep Bislimi, i kthyen gryken e pushkës e mortajen okupatorit serb, që këtë kalim rrugor, si dhe gjithë Kosovën, e kishte shëndruar në ankth, tortur, lemeri, pranga, vdekje e rëbri për popullatën shqiptare në Ferizaj e gjithandej Republikës. Asgjë nuk ishte më shtrejtë si liria për luftëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. As jeta e tyre, as gjauku një mak. As zhë nuk i trembi, as Recepin, Ferratin, Idrizin e Afrimin, si edhe qindra e mira pushtë të dilmoshave e vashave të Kosovës që ja këthyen plumbin e bal regjimit fashist serboslav. Aksionin ndaj postblokut të policisë serbe në Grilic do të hapte luftën e do të shumëfishonte aksionet e tjera kundër okupatorit. Ishin të parat sulmet të organizuara të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ishte trajektoria që po shtrihej për lirin. Ishin luftëtarët e lirisë që në çdo hap që hedhnin maleve, fushave, qyteteve, fshatrave, afronin më pranë lirin e Kosovës. Ushtria lirimtare e Kosovës kishte lindur. Shpresa për lirin e Kosovës me luftë lirimtare shfaqej qaktësisht në horizont. Radhat e gjata të ushtrisë lirimtare u mbushën shpejt me të reja e të rin, me gra e burra të këtij vendi që lakun e rëbrisë shekullore serbe po e shkulnin me forcën e armëve, me dejet e gjakut sturgjyshor që ndruan, luftuan, u sakrifikuan e ran dëshmor të adheut për gjatë brezave. Pas aksionit, Recep Bislimi me shok ishte vën në epicendrët e përndjekjes nga policia gjakatare serbe. Themelet e ngrihjes fashiste policore serbe ishin trondur. Tytat e pushkeve për lirinë e Kosovës kishin depërtuar frikën deri në palcën e armikut. Ishte koha e rilindjes së popullit shqiptar në Kosovë. Asgjë nuk mund të ndalte. Ishte lindja e ushtrisë lirimtare të Kosovës, liria po qelte rrezet e saj të para. Të parat armë të luftës lirimtare për lirinë e Kosovës në Ferizaj u shkrepën këtu. Nga ky vend, nga kjo ngjarje buruan lumë që rrjedhën e shtratin e kishte shtrir ka herë. Edhe aksione tjera, edhe sulme tjera, edhe vet lufta e armatosës shlirimtare në trevën e Ferizajt e Mëgjerë.
Zonja dhe zotrin, shumë e nderuara dhe e respektuara familje e heroit të kombit Rexhep Islimi dhe familje të dëshmorëve. Ferizaj lirisë të Kosovës i dha gjak dëshmorësh, vepra sublime e herënç, martir lavdi plot. Lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës ishte shpresa e besatimi për liri i mbar popullit shqiptar në fundshikullin 20. Liri në solën veprat e sakrificat si kjo, heroizmat që nuk kanë të ngjashme si ky që sot 26 vjetë më pas po e kujtojmë. Në këtë vend, kjo ngjarje që unë gjithë e preku faqen e historisë se lavdison, luftëson shlirimtare po i ngritet shtatlart obelisku i lirisë. Kjo përmendore lirie të cilës roj do i bën vepra heroike e Rexhep Islimit me shok, Maja e Lubetenit, dëshmitare e heroizmit të ti, është gjurmë kallëzuese e burimit të lirisë në trevën tonë dhe në shtetin tonë. Ky obelisk ngjan në shtatin e lartë të Rexhepit, në shpatullat vigane të ti e të shokve të ti, në krenarin e lavdin, në forcin e guximin e çdo luftëtari të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. E till ishte ushtria çlirimtare e Kosovës, e gurt, e pathyshme, sy patrembur, krenare e lavdiplote në marshin e ëndërës dhe luftës për liri. Ferizaj nga sot është edhe më i pasur. Historia luftës sonë për çlirim ngre shtatin për të tashëguar ndër brezat që vinë për shekuj me dëshmin se për çdo pellëm të kësaj toke u derd gjak, u sakrifikua ndër shekuj për të sotmen që kemi. Ne, drejtues e përfaqësues të institucioneve të shtetit e vullnetit të qytetarëve, kemi obligim që ta lartësojmë akoma më shumë, të mos resht asnjëherë përpjekja jonë që amanetin e dëshmorëve, lirin e shtetësinë e Kosovës, çdo ditë ta forcojmë e përparojmë. Kosova lindi ushtrinë çlirimtare të Kosovës, ushtria çlirimtare e Kosovës e bëri realitet ëndrën shekullore për lirinë e Kosovës. Me vepra heroish, sakrifica sublime të dëshmorëve martirëve, të rënve për liri ndër breza, u mbrojt trupi i njom i Kosovës duke shqyrë e flakur, përgjithsisht prangat e rëbrisë në të fundin vit të shekullit të shkuar. Andaj, lavdia ju takon të rënve për liri, përkulemi sa të jetë jeta për veprën e tyre shembullore heroike. Lavdi dëshmorëve e herojve të kombit, lavdi luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, gëzuar ky obelisk. Me aksionin kundër Bosblokut të Britësisë Serbe këtu në Gëlicë dhe për rrjedhën e kësaj ndërmarrje teje të guximshme, në emër të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, mbase edhe evokim kujtimesh, do të na sjell këtu zoti Najt Hasani. Ndëruar familja Rexhep Islimit, Xhabitit dhe Vezirit, ndëruar familjet dëshmorëve, invalidëve, veteranët luftës të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ndëruar pjesëmarrës që jeni sot këtu, ndëruar kryetar, ndëruar deputet, ushtarak, policistë të Kosovës, gjithë që sot keni ardhur këtu të nderoni këtë vepër madhështore të ngritur këtu për aksionin e parë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës për Ferizaj. Sa më larg mbite të ngjarjeve të zhvilluara të asaj kohe të luftës sonë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, aq më të rëndësishme po vlerësohet e do të vlerësohet lufta jonë. Guximi, vendosmëria dhe largpamësia e veprimit ushtarak të zgjedhjes së çështës së Kosovës me luftë armatosur
pëshrimin dhe lejnë e Kosovës. Nga sot, kanë kaluar shumë vite nga dita e aksionit gjithëm të armatosur në gjithë Kosovën. Por kjo ditë të seriozitetin e luftës son, vendosmërinë e djembe tanë, vajzave tona, për të kapur armët dhe me armë për të luftuar e fituar lirinë e qliruar Kosovën. Djemët si Regja, Veziri, tashm dëshmor, heroj Kosovës, Gjaviti, veteran, tashm indier, të gjallët e atyre të betejave, të luftës son, heroike që vend e përën lirinë, shqimin, popull t'ja kthyen krenarin, dinitetin dhe bën të nderuar e blerësuar mes kombëve që e duan dhe mbrojnë lirin e fituar me gjak. Po që sot fëmijët tanë në Kosovë të gëzojnë lirin, të fituar nga herojt tanë, të gjallët që shpallën pavarësinë dhe ndërtuan shtetin. Lirin tonë të fituar në betejë të përgjakshme e tashmë pas 20 viteve jemi duke luftuar dhe mbrojnë lirin tonë. Të fituar me mund, bujtje në burgje dhe sakrifica të brezave për liri në gjykatën speciale në Hagë. Gjykatë e krijuar padrejtisht e fabrikuar me akuzat e Serbisë dhe presionin ndërkombëtar. Kjo prokurori na quan ndërmarrje për bashkët kriminale. Ashtu e ka paraparazuar në pikën 35 ku të gjithë luftëtarët janë ndërmarrje për bashkët kriminale, nga shtabi i përgjithshëm deri te ushtari i fundit dhe qeveria përkohshme e dalin nga lufta e ushtrisë lindore të Kosovës. Këtë dëshmon pika e akuzës që është publike. Pra nëse nuk e mbrojmë luftën tonë si veteran, si shqiptar, ata gjykata do të përpiqet që luftën tonë t'ia ndroj karakterin e luftës çlirimtare me ndihmën e Serbisë. Kurse bisedimet me Serbinë, Savin e janë duke zhvilluar e dëshmojnë lojnat politike kinëse për normalizim dhe bëjnë më të rëndësishme luftën tonë për njëri. Sot qeveria jonë akoma jeton e iluzione duke mos e vlerësu luftën e djembe tanë, duke mos e vlerësu të gjallët e veteranë të asaj luftë për lirinë dhe qëllërimin e Kosovës. Dhe një pjesë mendonë se liria në ka ardhur nga të huajtë. Liria jonë ka ardhur si rezultat i përpjekjeve shekullore të gjyshërve, prindreve, djembe tanë, dhe pa luftën tonë, pa gjakun e dëshmorëve, dhe pa vazhdime luftës nga këta të gjallët që sot janë veteranë të asaj lufte, dhe atyre betejeve Kosova do të ishte akoma e pushtuar dhe nën Serbinë. Dhe pas kaq viteve djemtan, drejtuesit e luftës përballen në gjykata, me padrejtsinë dhe absurditetin e saj, duke na bërë bashkë si ndërmarrje për bashkë kriminale. Na kanë luftu kund, ne kemi luftu kundër Serbisë me qëllim Kosovën, me të gjitha mjetet e mundshme. Sot duke rikthyer në ku, kanë kaluar 26 vite që kur e njoha Regjën Regjep Islimin. Ato ditë e njoha dhe Milejmi Jasharin. Ate takova këtu në Prejzaj, ate pash këtu në këtë qytet, e pash e gjeta këtu të kju. Në gjende ga dishmërije në mbrojtet e idealeve të lirisë, i gatshëm të përballet me sfidat e kohës në mbrojtet e çështës kombëtare, i gatshëm të merë përgjegjësi mbi vete për luftën, për qlirimin e Kosovës nga Serbia, i gatshëm në çdo pikpamje fizike, psiqike që të lufton, në luftën tonë liri a vdekje. Për këtë situata, sfida politike e ushtarake Regja ishte i pjekur që me kohë. Që nga koha e rinisë së tij, që nga demonstratët e vitit 81-90, që nga protestat e ndryshme që zhvilloheshin në Kosovë, që nga arrestimi i tij politik i viteve 80-të, Regja ishte pjekur e përgatitur politikisht në idealet të lirisë dhe nga Krem Jashari apo Baci Krem. Njeriu që i dha frymë shpirt këtij vendi, që i kushtoi dijen dhe jetën atdheut e Kosovë, që dhe pasurin e ti e la për Kosovën, po që se mëse shumë ti i dha zjarë luftës për liri, që i dha shpirt e zjarë për izajt për qërim nga okupimi shekullor sërbë. Që me punën e ti, me angazhimin e ti në për izaj e Kosovë, po dhe në Macedoni, Malzi, Shqipri, Baci Krem, në kujdesin e ti e bashkëpunim të ngusht Regja, Veziri, Gjaviti, me Baci Krem u bën njerëzit e parë në për izaj rrethin që fuqizuan i dhanë gjak e shpirt ushtrisë lindore të Kosovës. Në këtë frymë lirie, në fillim të viteve 90-a e 6 e gjeta Regjën me shok në Prejzaj të gatshëm e kapni pushkën e lirisë për qëndrimin e Kosovës. Në këtë takim patëm ardhur unë bashkë me General Regjep Selimin, tash ai po gjykohet në Hagë,
bashkë me shokët, Hashim Taçin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin, e të tjerët për UÇK-n, me porosit të botës e krejmë e krejmë jashtëqytet. Atë pas dite pranë vere të akumë të shtëpia Regjën, aty na priste si pas porosisë marveshës me botës e krejmë. A ditë folëm të shkurt sa për njohi dhe lam takim. Po ditën tjetër takimit folëm për çdo gjë. Folëm për ushtrinë qendrore të Kosovës, folëm për organizimet tona, folëm për aksionet tona, folëm për veprimet tona. Duhet marr e ndërmarr kundër policisë e makinerisë policore ushtarake serbe. Folëm për përgatitjet që duhet bërë. Folëm për jetën tonë politike dhe gjendën tonë si shqiptarë në Kosovë, ku gjendemi dhe u dakorduam se vetëm lufta jon mund ta na shpëtoi nga kjo gjendje vujtje emërimi dhe pasiguri e tmerri. Lemëria e frikë ku ishte katandisur Kosova në atë kohë nën regjimin e hekurt Miloševićit dhe të politikës së prigjes politikës pacifiste që ishte mbyllur me frikë në vetë e që priste çdo gjë që mund të vijë nga miqt pa bërë gjë vet për lirinë. Ku në këtë gjendje politike fatkeqësisht atëherë kishin ra dhe disa shokë tanë bashkëbujtës në përburgje serbe, të cilët kishin humbë shpresën e besimin në vete, një lirinë tonë, në fuqinë tonë si popull që mund të luftoj për lirinë e vendit. Por Regja, në këtë brodhull politike, nuk kishte humbë shpresën as besimin e vetë, as në popull, as në rinin, po ai Regja, me shokë priste me shpresë se vendimet e lëvizjes popullore të Kosovës për veprime ushtarake do ta mobilizojnë shqiptarët dhe ato vendimet të lëvizjes popullore të Kosovës të njerëzit lirë i dashtë që ishin në Kosovë, të njerëzit të paknaqur që kishte shumë në Kosovë, u krijuan grupet e njësitë armatosura ushtarake, të cilat në përpjekje mbi njerëzore u bashkuan në një organizëm të vetëm në ushtrinë ushtarak në ushtrinë qlimtare të Kosovës. Kurse lajmin se UÇK-ja është ushtri e jona shqiptare e priti me gëzim, besim, me shpresë dhe emocion në vetë që shpresës në sy që i shkelqeni se shumë kishë propaganda se në veprimet të UÇK-s janë shkijet, serbët, që po bëjnë këto veprime për të imazhin politik pacifist të Kosovës. Ky lajm se unë dhe ne jemi ushtria qlimtare e Kosovës ishte një lajm që dhe për Piu Regja dhe me fjalët e tij të thana në atë të qaste ishin aq të forta, aq njerëzore, aq liridarse, aq burrore, unë jam ushtari UÇK-s. Tha me plot gojen e me shpirt. Nga sot jam gatshëm ta jap jetën për çlirimin e Kosovës, nëse është nevoja për atë dhej dhe edhe familjen e sakrifikoj për këtë vend. Për lirinë e Kosovës dhe shtrëngoj fort në dorë pushkën e ushtrisë qlimtare të Kosovës, që i dhash unë. Pushkën e liris, që krismat e saja putit merrin për gjithmonë Serbis dhe me armët tona largojnë makinerin gjakatare serbe me forcë nga Kosova. Sot, e përrojmë këtë obelisk të këti aksioni në pikën më të rëndësishme të kohës ku rrinin policia serbe. Pikë që ka të merruar me dhunën e terrorin qytetarët e kësaj ane dhe të gjithë Kosovës. Aksion që ju ka të reguar se Kosova ka dje me vajza, që i dalin zotë vendit dhe japin jetën për këtë vend dhe për lirinë e këtij trupi. Ky obelisk do të jetë një shenjë në kohë i luftës son dhe do ju tregoj brezave për betejat dhe ngjarjet e luftës son shekullore për lirinë. Tashmë është koha që në shkollat tona ato të mësojnë nxënësit për historinë dhe betejat e dëshmorët e ushtrisë qlimtare të Kosovës. Të mësojnë edhe për të gjallët për ata që janë kthyer dinitetin e krenarinë këtij vendi. Kosovës. Të mësojnë për herojt, për dëshmorët, për luftën tonë qlirimtare dhe për këta luftëtarë të gjallë që sot si këtu dhe Hagë janë në mbrojtje të lirisonë, të luftës të ushtrisë qlimtare të Kosovës. Respekt e ndërime të luftës ushtrisë qlimtare të Kosovës. Respekt veteranëve, invalidëve të ushtrisë qlimtare të Kosovës që lanë gjymtyrët në përfush betejë për lirinë. Lavdi dëshmorëve që gjakut e tyre u bë dritë në altarin e lirisë. Ndërime aksionistëve të parë në pillet e luftës sonë. Lavdi ushtrisë qlimtare të Kosovës, lavdi dëshmorëve të kombit që na dhan emër dinitet që ne sot në Kosovë, falë kësaj ushtrie jemi shqiptarë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë zoti Hasani, të nderuar pranishëm në mesin ton janë edhe protagonist apo pjesëmarrës drejt për drejt të këtij sulmi ndaj makinerisë policore serbe. Njëri nga ata është Afrim Nua. Ftoj zoti Nua për fjalën e tij. Përshëndetje të ngjellëve, të nderuara familje të dëshmorëve, invalidëve të luftës dhe veteranëve të luftës, të nderuara institucione të nivelit qendror dhe lokal, të nderuara pjesëtarë të policisë së Kosovës dhe institucione të tjera, sjellse.
jam i nderuar që kam mundësinë t'ju drejtuam e të ndaj pak nga ju për ngjarjen që bëri Jehovën të Madh dhe ishte konfirmim për vazhdimin e luftës sonë për liri e pavarësi. Të flasim sot pa përmendur heroin e kombit Recep Bislimi është i pamundshëm, por nuk ka fjalë që e përshkruan personalitetin e tij. Të gjithë kemi dëgjuar shumë herë të flitet për heroin tonë të radeshëm, por jam i sigurt që prap nuk mund të paraqesim figurën madhështore të tij. Ndihem me fat që kisha mundësinë të e njeja dhe të bashkëpunoja me të. Falenderoj Idrizin dhe Feratin që përveç kontributit të tyre në aksion, ishte edhe mesazh i bashkëpunimit mbarkombëtar në këtë aksion. Sot kur gjendëm pikërisht këtu, kujtoj ditën kur 26 vite më parë, me 12 shtator të vitit 1997, sulmuan pas bllokun famket serb këtu në fshatin Gurës, Ishgërlic, nën komandën e Regjës dhe me urdhën e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qendrore të Kosovës. Gjithçka ishte planifikuar që nga bortja e armëve që do të përdorëshin, caktimi i pjesëmarrësve në aksion dhe besimi i madh që kishim tek njëri tjetri bërë që asnjëherë aksioni të mos vijë në dyshim. Ky sulm që u mbyll me sukses dhe tregoi durim ndaj terrorit, durimin ndaj terrorit serb, ndaj popullit shqiptar, i kishte ardhur fundi dhe ishte koha kur filluam luftën tonë për liri. Jam i kënaqur që më në fund vendosur këtë obelisk që do të ndihmoj për kujtimin e sakrificës kombëtare që është bërë për ardhmën tonë. Falënderoj të gjithë që luftuan e kontribuan në çdo mënyrë, jo vetëm në këtë aksion, por në gjithë luftën tonë të drejtë për liri. Lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Falënderoj. Faleminderit Afrim. Ndërmarrjet e guximshme si aksioni mbi postbllokun e policisë serbe 26 vjet më parë janë shembuj që do të hyjnë në faqet e ndritshme të historisë sonë për shërimin kombëtar dhe dëshmisë se rruga drejt lirisë ishte për plot sakrifica. Një reflektim historik për këtë ngjarje dhe jo vetëm e sjell para jush historiani Dr. Skënder Lutfiu. I nderuari kryetari i komunës së Ferizajt, zoti Aliu, të nderuara institucionet të nivelit qendror dhe lokal, e nderuara familje e shumë e respektuar Bislimi, të nderuar përfaqësues të shoqatave të dalë nga lufta, të nderuar bashkëveprimtar dhe bashkëluftëtar të dëshmorit të kombit Recep Bislimi, zonja dhe zotrinë. Me lejoni të prezantoj të përmbledhur veprimtarinë adetare dhe rënjen heroike të dëshmorit të kombit Recep Bislimi. I lindur dhe rritur në një familje adetare, Recep Bislimi filloi veprimtarinë e tij në të mirë të çështjes kombëtare që në rininë e tij. Si 15 vjeçar, ishte pjesëmarrës aktiv si shumë të rinë Ferizajës në demonstratat e vitit 1981 në Ferizaj. Në ndërku, a i u angazhua për mes organizimeve të kohës në grupët ilegale për mes Levizjes Populore për Republikën e Kosovës, më pas që mori emrin si Levizja Populore e Kosovës, për rajonin e Ferizaj, për shka edhe u arrestua në vitin 1986. Më pastaj, për shka këtë veprimtarisë të tij në të kuadrë të Levizjes së fshet, Recep Bislimi, natën e 31 djetorit të vitit 1988, ishte arrestuar në Tuzl të Bosnjë e Hercegovinës, ku kryente shërbimin ushtarak. Krahas tij, janë arrestuar edhe burgosur edhe bashkëveprimtarët të tjerë të rajonit të Ferizaj. Për shkak të veprimtarisë dhe qëndrimeve të tij patriotike, gjykata e Çarkut në Prishtinë në korrik të vitit 1988 e dënoi Recep Bislimin me 2 vjet burg. Në këto rrethana, ai u ka lehtë dhe u formsua si veprimtar i çështjes kombëtare. Në vitet 90, që me të drejtë konsiderohet periudha më dramatike për shqiptarët, deri në çlirimin e Kosovës me 12 qershor 1999, Recep Bislimi krahas veprimtarisë së fshehtë u aktivizua edhe në aktivitete legale, kuadër të Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit në Ferizaj. Recep Bislimi si antar dhe veprimtar dha një kontribut të madh në pasqyrimin e shkallës së dhunës dhe të terrorit shtetëror serb ndaj popullsisë shqiptare në Kosovë, respektivisht në Ferizaj. Vlen të theksohet edhe bashkëpunimi me Amnesty International dhe në veçanti korrespondencat me Jacqueline Wood nga Zelanda e Re, nëpërmjet të cilave ka pasqyruar dhunën dhe terrorin shtetëror serb mbi popullsinë shqiptare.
Mirë po, kontributi më të madh, aje ka dhënë në organizimin e njësiteve guerilje të ushtrisë lirëtare të Kosovës në komunën e Ferizajt dhe në rrëthinën, pra në rrëthinë të komunës Ferizajt. Më 1993, veprimtari shquari qështjes komtare, Bajrush Xhemali, pas këthimit nga mbledhja konsultative e LPRK-s në kollar të Kosovës, filloi reorganizimin në këshillit të rrethit në Ferizaj. Në kuadër të këtij reorganizimi u vendos të formohet shtara kilovi. Në këto rrethana, u arrestuan shumë nga bashkëveprimtarët e kohës, në ndërkohë Xhe Bislimi me ndërmjetësimin e Kremjasharit bie në kontakt me Nait Hasanin, që mbante detyrën e koordinatorit të UÇK-s në Kosovë. Si rezultat i së cilës u formua një siti i par i UÇK-s në Ferizaj me në krye Xhe Bislimin. Vlen të përmendet fakti se një siti Ferizajt kishte lidhjen hierarkike drejt për drejt me shtabin e përgjithshëm të UÇK-s, i cili në fakt e ngarkoi Xhe Bislimin me detyrën e organizimit të strukturave ushtarake në këtë region. Pas arrestimit të Nait Hasanit dhe rënjes heroike të Zahir Pajazitit, Edmond Hoxhës, Hakif Zeynullaut dhe burgosjes së disa pjestareve të UÇK-s më 1997, Xhe Bislimi vazhdoi veprimtarinë e tij në Shqipëri, ku brenda 2 muajve sa qëndroi atje, angazhua për çështjen e sigurimit të armatimit dhe rivendosi kontakte me Azem Sylën, komandant i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë lindore të Kosovës. Kjo është periudha kur filluan aksionet guerrile edhe në treven e Ferizajt, ku veçohen disa sulme guerrile brenda në qytetin e Ferizajt. Por, aksioni i parë guerril në treven e Ferizajt me urdhër të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë lirëtare të Kosovës u krye me 12 shtator 1997 në fshatin Gurëz, apo siç njihej Gërlic, që ndodhet në udhkryqin e rrugëve Ferizaj Shkop dhe Ferizaj Viti. Këtë aksion kundër forcave policore serbe e udhhoqi komandanti i njësitit të Ferizajt Xhe Bislimi, së bashku me afrimnuan nga fshati Lëshkobare komuna e Ferizajt, ndërsa nga shtabi i përgjithshëm erdhën në ndim bashkëluftetarët e ti Ferhat Shala dhe Idriz Hajdari nga Drenica. Këtë sulm ndaj forcave policore serbe e ka nisur Xhe Bislimi duke i gjuajtur nga vërsia me mërtaj të dorës, ndërsa luftetarët e tjerë kanë sulmuar me automatik. Vlen të theksohet fakti se forcat policore serbe pësuan humbje të mëdha, nga se u vran disa policë dhe u shkatruan automjetet e tyre. Ky aksion ndaj forcave serbe në Gërlic është ndërmarrë për së paku dy arsye thelbësore. Për shkak të rëndësisë së pozicionit strategjik, nga se rruga drejt Maqedonisë ishte ndër arteriet kryesore të furnizimit me armë, dhe për shkak se postbloku i policisë serbe në Gërlic ishte pika ku shqiptarët torturoheshin dhe maltretoheshin nga forcat serbe, ndërsa rëndësia historike e këtij aksioni është e madhe për së paku dy arsye. Së pari, për të dëshmuar se ushtria qlimtare e Kosovës nuk është aktive vetëm në Drenicë, por ajo tashmë ka krijuar celulat e saj në të gjithë Kosovën. Dhe së dyti, për të ngritur moralin e bashkëluftëtarëve pas arrestimit të Nait Hasanit dhe për të dëshmuar që lufta UÇK-s është e pamposhtur dhe kësisoj e pandalshme. Xhe Bislimi, aktivitetin e tij e vazhdoi në furnizimin me armatim masovizim në strukturimin e njësiteve të UÇK-s, të cilat rezultuan me mobilizimin rreth forcimit të njësiteve në Greme, Pleshin, Mallëpolc të Shtimës, Papas të Suarekës dhe në Jezerc, ku më pas u formua shtabi në zonës operative të Nërëdimës. Kështu, Drenicë kishte filluar luftë armatosur. Në Ferizaj, nga ushtria qlindarë Kosovës, kryeshin aksionet mbi njësitet policore dhe ushtarake serbe. Këto aksionet trënditën pushtetin serb në Ferizaj, prandaj u aktivizuan për arrestimin, burgosin dhe vrasjen e këtyre luftëtarve. Kështu, gjatë vitit 1998, nga 26 veprimtare luftëtarë të akuzuar, grupi i Ferizajt konsiderohet si grupi të burgosurve politik më i torturuar në Jugosllavi pas përfundimit të luftës së dytë botërore. Duhet veçuar faktin se aktiviteti i pashkëputur i Xhe Bislimit, së pari në lëvizjet e fsheta e më pas në organizimin e kryengritjes armatosur dhe kryerës e aksioneve guerrile në Gërlicë e Ferizaj, lan një hendek në zhvillimet të më të tjeshme të rjedhave të luftës, por edhe pse ishte goditje e rënd, humbja e ti, shokët, bashkëveprimtarët dhe bashkëluftëtarët e vazhduan luftën deri në çlirimin e vendit. Për meritat dhe kontributin e ti në luftën çlirimtare, Xhe Bislimi është vlerësuar me një varg mirënjohësh e dekorimësh nga institucionet qendrore dhe lokale. Është emërtuar Brigada 30 e Xhenius e TMK-s, pasta njën nga rrugët kryesore të qytetit të Ferizajt,
është emërtuar me emrin Recep Islimi, është ngritur shtatorja në qendër të qytetit Ferizajt, gjithashtu u gradua me gradën general major dhe njëkohësisht është shpallur me dekret presidencial heroi i Kosovës. Me që heroi i kombit general major Recep Islimi ishte në një jetë të tërë në vetë kontare dhe me që ishte komandanti i parë i UÇK-s për Ferizaj e region, ka një vend të veçantë në mesin e bashkëluftëtarëve dhe dëshmorëve të UÇK-s. Andaj në 25 vjetorin e rënjes së ti përkulemi me epitet para sakrificës sublime duke e përkujtuar me krenari ideatorin dhe kryesin e bërthamës së parë të UÇK-s në Ferizaj. Në fund po e citoj autorin e monografisë profesor doktor Emin Kabashin, i cili ndër të tjera thot: ti, pra Recep Islimin, je pjesë e lirisë së Atdhejut, ndërsa Atdheju është i dëshmorëve të kombit. Lavdi jetës dhe veprës së dëshmorit të kombit Recep Islimin. Falënderit shumë, zoti Lutfiu. Ftoj për fjalën e ti në këtë rast të birin e heroit Recep Islimi Fisnikul. Të nderuar përfaqësues të institucioneve qendrore dhe lokale, të nderuar pranishëm, më lejoni që në emër të familjes t'ju përshëndes dhe t'ju shpreh mirënjohim dhe konsiderotën e thellë për gjithë bashkëveprimtarët dhe bashkëluftëtarët e Bobit, me të cilët Rexha rrugtoi në gjithë veprimtarinë e tij ilegale deri tek veprimet konkrete luftarake. E ku edhe pas rënjes së tij, ata nuk ndaluan dhe vazhduan amanetin e Bobit dhe shumë dëshmorët të tjerë duke konkretizuar luftën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës me qlirimin e saj. Ne si familje ju falenderojmë dhe ju jemi mirënjohës që asnjëherë në çdo etap nuk i kemi ndjerë veten të harruar e veç më sot që përurojmë këtë obelisk. Gjithashtu, në këtë moment, dua të ndoj me ju edhe një pjesë që nesër, po të ishte Bobi gjallë, do të feston të ditlinjen e 57. Ndërsa, në atë ku, Rexha, po përgatitej të feston të ditlinjen e 31. E të nderuar pranishëm, a ko ditlinje më të bukur dhe më të lavdishme sësa duke dëgjuar krismat e mortojës dhe kalashnikuve. I falënderit edhe njerë shumë për pjesëmorën, respekt dhe nderime. Të nderuar pranishëm, sot, si që po e shrini, po përullojmë një vej për kushtuar luftarëve të orëve të parat liris për Kosovë dhe nanën e Ferizajt me rëfin. Po përullojmë një vej për që flet për përmasën kombëtare të luftës qlirimtare të shqiptarëve të robëruar. Andaj, kjo datë, kjo vej për dhe kjo përurim janë pjesë e përmasës kombëtare që ka krijuar lufta qlirimtare e ushtri qlirimtare të Kosovës. Me këtë rast, kam obligim të veçantë, një falenderim për agjensin, për menaxhimin e monumenteve dhe komplekseve memoriale që ka mundësuar dhe ka ndihmuar realizimin e obeliskut. Duke ju falendëruar gjithve për praninë tuaj këtu, tani ju ftoj për zbulimin e obeliskut që t'i zënë vendet e tyre, unë kam disa emra këtu që do t'i ftoj një nga një. Agim Aliu, kryetari Ferizajt, lutem të zini vendet. Zoti Ferhat Shala, protagonist dhe deputet i Kuvendit Kosovës. Zoti Bislim Zogaj, bashkëpunëtar i heroit Bislimi. Skender Ferizi, bashkëpunëtar dhe ishi burgosur politik. Idris Hajdari, pjesëmarrës në aksionin për cilin po flasim sot dhe për cilin e grumbulluar këtu. Zoti Bajro Gjemajli, veprimtar i burgosur politik dhe si që dini ish kryetari i Ferizajt. Këta janë, e keni fjallën. Nuk kam tjetër kërën këtëru. Edhe zotin i të mirës që sa më falin me se nuk të përshë. Të lutëm. Burime,
dhe miru pafshin e përurime tjera po kaq të rëndësishme. Acabou.